për gati pyetje ti. Unë. Hajde. Ja ke lënë Xhemilin. Ta nisim me një sot dua të uroj popullin e Fierit për Esmajn. Fieri ka një kontribut të shkëlqyer për gjatë gjithë historisë së vendit tonë. Dhe nëse i jepni një sy varrezat dëshmorëve të Fierit, aty gjendet e gjithë historia e vendit tonë. Që nga 1912-a, teksa shqiptarët bëheshin bashkë për shpallur pavarësinë, dhe pastaj në 1920-ën, luftën e Vlorës, ku kemi përfaqësues të Fierit që kanë dhënë jetën në atë betejë, natyrshëm epopeja e luftës antifashiste nasionale shqiptare gjen vendin e vet këtu në Fier, në varrezat dëshmorëve të Fierit. Dhe më pas në të gjitha përpjekjet, natyrshëm edhe pas vitit 90, ku djem të spikatur të Fierit kanë dhënë jetën e tyre në radhët e policisë shtetit në vendosjen e ligjit dhe shtetit. Kështu që në këtë këndë vështrim, unë sot jam i nderuar që bashkë me kolegët e mi deputet, me kryetarin e bashkisë, të jemi bashkë me të gjitha organizatat, organizatat e veteranëve të luftës, organizatën e familjeve të dëshmorëve, për të përkujtuar këtë ditë që është dedikuar atyre më të mirëve ndër ne që kanë dhënë jetën për Adeon. Dhe ndërkohë që sot kujtojmë edhe 80 vjetorin e rënjes heroit popullit Qemal Stafa, i cili për ne socialistët natyrshëm që ka një vlerë të shtuar, është një personifikim i atyre vlerave të më të mira të njerëzve që ja dhanë jetën atë tyre dhe natyrshëm që sot për ulemi para veprës tyre epokale. Natyrshëm që për ne socialistët Fatmir Gjindi mbetet një koleg i paharruar dhe gjithmonë ende besojmë që drejtësia, natyrshëm në bashkëpunim edhe me policinë e shtetit, të hedhin dritë mbi një vrasje e cila ende është e pa zbuluar dhe autorët e këtij krimi makabër nuk janë vendosur ende para drejtësisë. Natyrshëm që ne shpresim që të gjitha institucionet lisbatuese bëjnë detyrën e tyre. Është vërtet ajo që thoni ju, ka kaluar shumë kohë dhe që përgjësia rritet ndaj atyre që duhet bëjnë detyrën për ta zbarur këtë krim. Duke kaluar pak të çështjes së presidentit, me sa kandidat do të shkojë Partia Socialiste në raundin e parë për zgjedhjen e presidentit, dhe ekziston mundësia që ky raund i parë atëherë, siç jeni ndjeni, raundi i parë për zgjedhjen e presidentit të Republikës do zhvillohet në datën 16 maj. Dhe unë besoj që koha është e mjaftueshme deri në 16 maj me premisën e mirë të nisur dje në konferencën e kryetarëve për një dialog të hapur, transparent, konstruktiv me të tre grupet parlamentare të opozitës për t'i dhënë Shqipërisë një president të gjithë shqiptarëve. Faleminderit. Ne gjatë të miratoni një president nga Partia Demokratike nëse do të ketë një kandidaturë të tillë. Mendoj që një president nga opozita, sikurse ishte Ilir Meta, ishte zgjedhja më e gabuar. Sikurse ne kemi thënë që ne nuk duam një president nga Partia Socialiste. Mendoj që një president i mirë duhet të jetë një president që të pranohet nga të gjithë shqiptarët, sepse kështu e ka përcaktuar kushtetuta. Presidenti përfaqëson unitetin e popullit dhe besoj që i keni ndjekur dhe sondazhet që janë zhvilluar, një president që ishte udhëheqës një prej partive të opozitës, ishte presidenti më i keq 30 vite. Faleminderit.